Aleansës dhe opozitës, ndjekim disa momente diskutimet aty. Sipas rregullores komisionit, do vazhdosh fjalën apo jo? Do ta mbarosh fjalën apo jo? Po po të më lësh ta mbaroj edhe mund ta mbaroj, ose ndryshe se mbaroj. Po Lore, çfarë ta hequn? Kështu që dëgjuam ato propozimet tuaja, ne kemi propozimet tona, është shumë e thjeshtë, jetim në votim, ne ecim para. Deri tani s'kemi asnjë propozim zotri. Zotri Vasil, fjala është për ju. Po tani ne jemi thirrur të bëjmë punën tonë. Çdo mbi vendosje e punës komisionit me seancën është shkelje hapur e rregullores. Rregulloria nuk ka asnjë pikë, asnjë presje ku kushtozon punën e komisionit nga seanca. Bile jo pak raste, është e ditur që seanca ka rrugën e vet, atje bile në seancë kur do shtyn gjëra për gjëra që ndodhin papritura dhe interpret me drejtën e saj, sepse ndërsa komisioni është ka një përmbytari krejtësisht pavarur. Në emër të kësaj pavarësie, në emër të një kërkese të bërë në mënyrë të vazhdueshme, avokatin këtë punë nuk e bën dot njëri këtu, do ta bëjmë mbasi të dëgjojmë gjëra gjatë. Çfarë shpjegim do japin? Nuk po i paragjykojmë, pavarësisht se elementet flasin vetë. Situata e përditshme është e tillë. Të kundërshtosh këtë punë, do të thotë të pra të thuash, komisioni nuk duhet të funksionojë. Kjo është shumë e papranueshme. Sepse po doni të hapni rekordet e komisionit. Komisioni ka pasur vëmendari dhe më parë, edhe kur kolegët përballë kanë qenë opozit, dhe s'ka guxuar kush të kushtozoj punën e komisionit me seancën plenare. Seanca plenare ka të gjithë nëse ajo anullohet, bëj çdo, ne s'kemi punë fare, ne kemi një program caktuar, të cilin e ndjekim. Kjo është një shpikje, vetëm e vetëm, për të evituar një përballje. Pyetja është shumë e thjeshtë. Çfarë sikleti ka nga përballja? Kjo se punët janë si duhet, është një mundësi shumë e mirë për ministrën e për gjithë drejtuesit që janë, që të thonë që këtu qëndrojnë gjërat. Është mundësi e mirë për ta. Ata janë në akuzë sot, sepse shërbimi mungon atje. Ky është fakt që nuk lëviz. Nuk e sajoj njëri, nuk e sajoj opozita, është fakt. Gjëja ka ndodhur. Në qoftë se ka shpjegime, mund të ketë shpjegime bindëse, ne s'po paragjykoj. Po themi shpjegime duhen dhënë, sepse e përditshmja këtë gjë na tregon. Ne nuk jemi këtu për të thënë bravo që improvizuan reanimatorët, bën punët, e bën shkërqyshën, bën më tepër nga çdo nga punët e tyre. Nuk jemi për këtë ne. Kanë bërë ata. Problemi ata që kanë përgjegjësinë të krijojnë kushtet bazike, të energji elektrike, një smurë animacion, pa korrent. Ne duham themi pse ka ndodhur kjo. Nuk themi bravo për këtë punë. Si më përpara, nuk u jepnim as maska mjekve, Eduardo kisim për mjekve që e kohë e pandemisë. Vleni këto janë histori, janë fëminore dhe për mënyrën e të mbrojtur të tyre. Dhe në logari nuk kërkon me përgjësi deputet e majorantës. Ata që marrë një punë për ta bërë, do të japin ata logari, kushdo qofshin. Të identifikohesh me punët e përgjegjësisë të tjetrit, është një gjë që nuk qëndron gjikundi. Ata kanë detyrën të japin llogari. Pastaj interpretimet bëj si duash, po asnjëri këtu, asnjë kolegë të majorantës nuk i det dot për zot se nuk i njeh detajet. Nuk i njeh saktësisht çka ka ndodhur. Dhe prandaj, ky shpjegim përpara komisionit është minimumi i gjës. Thash, është shumë e vonuar. Situata ka kaq kohë. Çka ka këtu për diskutuar, do votojmë ne, po votim pa ligjshëm do bëjmë ne, nuk do ta miratojmë këtë sepse do bëj seancë plenare, po ne nuk votojmë për seancë plenare. Nuk e kemi këtë tagër. Ne mund të miratojmë ligjin seancë plenare, mund të fus mas 2 muaj po të doj. Po ne votojmë për seancë. Nëse doni të shkeni gjithë rregullat. Ore mund të votosh si duash, po është pa kuptim, është votimi pa ligjshëm, i pa sens. I ka të ndara. Meni shikoj kapitullin e rregullores. Si do thoni pikën e rregullores? Citoheni që komisioni nuk mund të procedojë me këtë në rast se ka një seancë pyetjesh, seancë apo interpelancë mund të ketë. Të cilat vijnë planifikohen bile, seanca thot shumë mirë kur ti e planifikon dhe ajo ndodh rastin më të parë, dy javë të para, nëse ka javë jeshile shtyhet më mbrapa, në fakt ka dinamik tjetër, ama komisioni ka dinamik komplet tjetër. Prandaj edhe rregullore i kanë ndarë punët e tija. Ja këtë po bëjmë ne, këtë po kërkojmë. Tu s'ka gjë për të votuar.
Në qoftë se arrim të votojmë për këto gjëra, pse do të kemi komision i çorganizuar, që vepron pa rregulla, pa ligje dhe është një bashkësi njerëzish, nuk është më komision parlamentar. Zonja Spahiu, pastaj zoti Sheh. Zonja kryetare, unë propozoj që të vazhdojmë me pikat që vendosëm deri tani, të dëgjojmë të enjtën. Mos paragjykojmë, ashtu siç tha dhe zoti Vasili, mos të paragjykojmë, sepse pyetjet janë të njëjta në lidhje me çështjen. Po nuk janë kundërshtuar. Të vazhdojmë dhe pastaj e vendosim më vonë se s'është ndonjë çështje. Ne këtu jemi do mblidhemi, s'ka asnjë gjë. Po të dëgjojmë çfarë do thotë në lidhje me objektin që ju keni. Okay. Dhe objekti është i njëjtë. Lutem, të vazhdojmë dhe pastaj e vendosim se e kemi bërë përpara. Pa, mundesh? Pa, zoti Sheu. Shiko, zonja kryetare, unë nuk kuptoj pse ka shumë diskutime. Opozita kërkon ministrja të vi, bashkë me drejtoreshën e spitalit, a me dikë tjetër.